Gjonit, kthehem pak të kjo pjesa e sfidave, sepse thonë ka një herë është një shprejhjet pak të ndryshe e me shpesh ma thëtë, në zoti ka në dënë e sfidan shumë. Jëmë prej fjallëve që gjyshet tona, po besej se cili jemi rrit me fjallë të tila. Nuk është s'ke po sfida njëtë. Besa edhe ato që janë ndështë mama të ndishmet nga aspekti shëndetësorë, sepse për punën, për arritjet, ndoshta në karrierë njeri ju prap ja del, e gjen veten. Po të kjo e shëndetit, ndihem e plotësisht pa fuqishëm me luftu me një armek të cilin nuk e shohem, nuk e ndim. Kemi mirë me shëndet, të kam bo më të fort këto sfida? Mirë me shëndet, kam pas një sulm epileptik kur në fundit, po të merë një 3 mujtë disa po që është në kom përsëri, është diçka sa herë se ullim karotës, të ta që duna disa ko me nejtë, të merë me vjetë ndodhe diçka me ty të ndryshon. Ndryshon sepse me nejtë një javë në ko ma, ndryshon. Kur që është i ki disa mungesa që shumë të thonë t'i ikon një javë, pës t'i ikon kërkunë. Po t'i ikon dikun, po s'i ikon kërkun. E ka ndodhë disa sene që, si për shambull i ditlindje që e ki posë për shef se ki dosh më kom pa tjetën që a ditlindje, po mira, po kuptoj, nëse mëse kanë kalu ato gjana shumë mirë, shpresoj që mëse përsëritën edhe njëherë, i kam edhe një dy operacione që do t'i kaloj, po më nuna më ishtu sa më larkë zhoha për vitit tjetër. Po mja këqysh po të sugjerojnë, ata dhe gjaj ma shumë. Po, duhet me bo atë operacion, sepse këto kam një lindim që e kam thujdoren, edhe dy bri kam pas thujme, po mëse jemi në shërim të plëqo që nuk është kesh. Edhe ato dyja kemi adale dhe kemi kry me sukses, nuk kam dyshim. Falim dyshim. Vazhdimisht në publik nuk e hezitu me përmend një person shumë doshur krahteje, pra ndaj edhe une po e martë të drejten me përmend, ani pse të kjo pjesa familjare gjithmonë nguroj edhe kom qef me pytë më usafirt para prakesh, sepse është një person që nuk ka të bëj me median dhe nuk ka zhjetë ndoshta që tjetë veç në prapaskenë dhe tjetë për kra gjonë e gjithë tjetën, është bashkëshortja jote. Po. Një person që po besoj me gjitha këto... Ta shte i veç zhonë, rjem veç une, veç si personaj do të thotë, qërë për një artisa të shumë vështirë me gjithë personin e duhur... Ku e gjithë e ka shmirë, me të përkrahë ka shumë. I kam posë disa fatë njëtë. Shumë fatë dëne. Kjo është një ndër fatët më të mira që i kam posë dhe nuk e di që a kësha bo, kam posë momentin jetë që kam mujtë të thëtë me bisetu si me një shok, që kena mujtë njëni tjetërit më fullë, ku mujna minimu, shka mujna me ndryshu, sepse një lidhje që me egzistu shumë gjatë, duhet investim. Ashtë investim i kosë, ashtë një dalje, një jaftë, apo ashtë një darkë, apo duhet gjithmonë investim. Edhe qatë pjesë do të të mundona me balancu paka shumë, edhe pse nuk është letë se si artist bërë diqysh jenë këtë botë posi edhe kënej se diqysh jenë këtë konë me tekstë dhe mësene, jo ma ta jo dhiri kjo, a mujna me botë diqka jo, jenë diqysh i angazhumë shumë. Qështë që partneri e donë kuhën e vetë, e donë përkushtimin e vetë, po edhe është investim. Po, normal, se ka posë ndështë të nëjë moment që është i dhënu, ose, po, gjithmonë i kemi bisedu gjonat pando, do tëtë. Nëse kam posë një projekt që është doshtë në i skenë pak ma erotike, do tëtë, ajo ka ditë, edhe pa thonë ajo po, do tëtë, sepse në i në mini lidi. Për shkët ka thonë jo? Ta shpëshemo ka posë në kongën Lugatin, kongën e porë, në vitin 2013, kër është bo, a konë një skenë pak ma erotike që ka posë më konë, edhe ata kena hekë, përshkak që do thotë nuk është bajtu, edhe është në muna me bisedu me njëni tjetëri, najna njerës evropian, najna, apo këpëtona, duhet me gjithat mjërën që me njëni tjetëri. Që vjen burave i nati me thunë së mlagruja, vështu i së mlagruja, edhe përpundon me të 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 edhe bashkëshorët jam marë parasysh krejt angazhime tua. Ka ndë një sinjal prej tash, kujt mundemi me thonë që i kanë gjo fmio?
fëmiu i ka gojt, ka gojt kamone. Gjysh ka gojt kamone, se edhe djali po duket gjithë ditë më shumë pak se une. Edhe vajza pikrish po duket kur o konë bip, djali po duket shumë gjaj shumë me ta. E për që atarësi po mendoj që dytë po në gjojnë ka une. Okay. Disa pjesë i kanë edhe nga neona, shpresoj që ta morin një pjesë, se unë jam kod gjithmonë i zhurmë shumë. Edhe shpresoj që ta morin atë pjesën ka gruja, se gruja shumë e qetë. Ta shqetësi, një farë balonci me bu. Një farë balonci, se më poskonë edhe ajo që shtu e zhurmë shme, besoj që s'kishe mujtë më shku shumë. Cilin po e donë ma shumë? O, është një pyetje shumë e vështirë, po tashti me djalin kam kalu shumë ku. Edhe me që ata se kalon shumë ku, normal që po besoj që tash vajzat dhe i sot 3-4 vjetë në zanë, e ban venin e vetë. E ban venin e vetë. Edhe ti po flet që ka shlirë, se edhe që ajo është halo e vogël, nuk kupton se tu kishë idhnu për ndryshe me vodat. Jo, që nuk mund është mindo, po tash eksperienca, me që ata se ki kalu ma shumë ku, a i dhimet ma shumë, sepse e ki potu, me fmin endë nuk ki a shumë emocione, do të thot që me ta thonë babi, a din me ti bot do pyjtje, do sajnë, do thot endë nuk kemi arrit në atë piken me vajzen. Gjone për fond, në kretë minutate fundit, për posë muzikës dhe këngëve të reja që më tha vazhdimisht, së ditë ka tekste, krijime të reja që vim për teje, se na për teje presim vetë surpriza dhe gjithmonë më rabi fasu, që ka mundu me prit për teje? Kam orë një kong, është një kong dance, besoj që kam ju pëlqy, këna më kënoqë të këty, besoj që është një tekst i cili mundet me kënu gjithë një një prej nesh, edhe është një tim interesante, është një musafire në videoklip, po ma shumë nuk kësha dhe informacione, po përnohet. Okej, ubo, me si përpresi me po, Gjoni, falenderit shumë që irë dësat në studio, edhe falem pak për të gjitha etapat e tua tjetës, sfidate që përbësaj, mund t'jene dhe inspirem për shumë ka që për në ndjekë. Faleminderit edhe për juve, faleminderit në emër krejt diasporës ju përshëndes edhe ju thom që vizitonë në Kosovën sa ma shpesh se letë qalnujmë dishka, hajdeni, se për në apresim, jom kënosh këtë 3 dit, jom kënë teatrë, jom kënë kam mos, kam përjetu shumë sene, kam taku shumë njerës, ju dua shumë, faleminderit, mos arroni morë në Kosovë. Faleminderit, Gjoni, shumë. Do të shkutemi për pjesën e marketingu dhe këtë jemi më pas në studio.